studio, vjen flasim për urdhrin e mbrojtjes. Këtë herë kemi sërish në komunikim të drejtë për drejtë nëpërmjet Skype-it me Megi Zonjën, e cila na jep disa informacione se si duhet të veprohet në rastet kur shteti dështon për ta mbrojtur një femër edhe pse ajo ka një urdhër mbrojtje. Atëherë neve I referohemi vetëm gjykatës. Mbas dënies së vendimit të gjykatës, duhet të jetë gjykata ajo që duhet marrë përsipër monitorimin e personit. Ndonse janë autoritetet përgjegjëse, ne kam rithën, është Ministria e Mbrojtjes Sociale, është Ministria e Punëve të Brendshme, Ministria e Drejtësisë, gjithashtu dhe Ministria e Shëndetësisë. Janë autoritetet përgjegjëse, sidomos Ministria e Brendshme, të cilët duhet të bëjnë monitorimin e personit të cilët ka një urdhër mbrojtje, ose e thënë ndryshe, dhe njësit bashkisë komune duhet të thënë një dispozicion për monitorimin e personave të cilët ka një vendim urdhër mbrojtje nga gjykata. Në qoftë se këta njerëz do të lihen pas batueshmërinë e këtij vendimi të gjykatës, normalisht do të kemi raste të shpeshta, ku do të dëmtojnë, do të thyen urdhrin e gjykatës, gjithashtu dhe do të dëmtojnë edhe personin që e kanë dënuar bashkëshorten ose të miturit të tyre apo të afërmit të tyre. Po në rastet fatale, kur, sikur se e thash, urdhri I mbrojtjes nuk e ka bërë punën, pra autoritetet nuk kanë arritur të mbrojnë këtë femër e cila ka kërkuar të mbrohet nga bashkëshorti, çfarë ndodh? Ka një dëmshpërblim që duhet t'i japë shteti si është e parashikuar ligjërisht, nëse e ke një informacion të tillë? Jo, nuk kemi një parashikim ligjërisht që duhet të kompensojë shteti lidhje ose si punës në familje, apo në qovë se ajo në jetën si shtake për I vrasë të vrasë të shtortit, ose ne kemi vetëm lëshimin e urdhrit të mbrojtjes, në momentin që kapet personi I cili pyen urdhrin të mbrojtje, me pasa salimin e të shëqërimit të ti dhe kurgosin e ti, ose në momentin që një femër ka ungur jetën, a I dënohet me burgim të përjeqën dhe të përjashtohet dhe gjukit I kurduar. Me gjitha të përshtetin asgjë nuk parashikohet. Megi, unë të falenderoj që të kisha në këtë hapësirë edhe për gjithë të informacion që na dhe se si funksionon ligjërisht. Berti, me sa duhet, ka një munges të dispozitave që duhet ketë edhe përshtetin në rastin që dështon për të mbrojtur një femër, apo edhe në rastin që duhet mbrojtur një mashkull, apo jo? Si e shek këtë gjë? Unë nuk e di se kjo është çështje duhet të jesh domethën ekspert për ta gjykuar këtë. Unë jam komplet jashtë haut kësaj historie për arsye sepse së mund të kuptoj dot se si praktikisht për mua një shoqëri ka dështuar kur nuk ka ndërtuar një shoqëri të përgjeshme. E thonë, kjo trash. E dyta pasaj, përgjësit që mund të ketë shteti, shteti nuk mund të jetë kudo që të mbroj ty. Mund të ndodhin, të ngjarë që ndodhin kudo. Jo, po ka një urdhër mbrojtje është I detyruar të të mbroj, apo jo, sepse nuk besoj që parashikuar që shteti duhet të ketë. Po nuk e di unë këto, këto janë klauzore që s'marr vesh fare, se këto domethënë nuk I di dhe nuk I marr përsipër as të flas sepse do ta fuskot. Por nuk besoj që shteti ka detyrim të gjëmoj të dy palët nga mbrapa të ruaj. Doralda, si e mendon këtë pikë? Pra, unë nuk e di se sa janë të predispozuar edhe fermat shqiptare për të kërkuar një urdhër mbrojtje, por në rastin që ato nuk mbrohen, si funksionon? Tani këtu ka një problematik me faktin se si përdoret pastaj urdhrin mbrojtje. Sa është shumë në rregull nëse një grua apo një vajzë shkon dhe kërkon urdhrin e mbrojtjes, edhe urdhrin e menjëhershëm të mbrojtjes. Por kur ty të parashikohet urdhrin mbrojtjes, dhunuesi, pra personi I cili kërcënon zonjën apo vajzën, e ka të parashikuar largësinë që duhet I shëndroj personit. Pra, ai njihet shumë mirë me masat edhe me përgjegjësitë që mban ai pastaj në momentin që shkon dhe I afrohet apo tenton të dhunoj përsëri personin. Problematika I shëndron edhe tek vajzat dhe tek gratë të cilat shpeshherë ja ulin vlerën urdhrit të mbrojtjes sepse partneri tyre ju afrohet, ju premton diçka dhe ato tërhiqen dhe më pas edhe ligji edhe shteti nuk është në gjendje që të shohë apo të ndjekë këto marrëveshje që bëhen në mënyrë të drejtë për drejtë. Dhe pastaj çfarë ndodh? Duke qenë se shtohet kjo pjesa e kontaktit midis viktimës dhe dhunuesit, normalisht që shteti aty nuk mund të ndërhyjë në këtë marrëdhënie që ndërtohen nga të dyja këto palët.
Por mendoj që serioziteti dhe mënyra se si trajtohet urdhri mbrojtjes fillon nga personi i cili e kërkon atë dhe e merr, si dhe nga personi që është përballë tij në momentin që mban përgjegjësi për aktin që ka kryer. Mm-hmm. Dhe më pas, rastet e dhunës dhe rastet e vrasjeve tregojnë që nuk është se merren shumë në konsiderat nga persona të cilët janë dhunuesi dhe viktima, sepse duhet të rritet përgjegjësia, por edhe aftësia për ta menaxhuar këtë urdhrin e mbrojtjes. Pra ty nuk do të rri dikush të të ndjejë nga mrapa dhe të thotë se u bën 500 metra apo u bën 1 kilometër nga largësia me personin e dhunuar. Pra është kjo pjesa që ne themi dhe e përsëritim vazhdimisht. Është rritja e përgjegjësisë personale, marrja e përgjegjësisë mbi veten dhe shkuarja tek zgjidhja. Ne nuk mbajmë përgjegjësi për gjërat që bëjmë. Pra ne justifikojmë, por nuk mbajmë përgjegjësi. Në momentin që ne do edukohemi dhe do t'i trajtojmë këto raste të dhunës si pas mbajtjes të përgjegjësisë personale, por edhe ligjore, atëherë disa shumë bujtë mirë do të regonin se ky modeli funksionon dhe urdhri mbrojtjes është një mundësi shumë e mirë për personat të cilët pajisen me të dhe duhet ta marrin dhe duhet ju themi grave dhe vajzave, por edhe burrave, në momentin që ndihen të kërcënuar, duhet të shkojnë dhe të paraqiten për të tërhequr urdhrin e mbrojtjes. Është një siguri paraprake shumë e nevojshme për të shkuar dhe për të paraqitur në dyert e institucioneve apo vetë shtetit. Doralda, unë të falenderoj që të kisha në këtë emision për ditën e sotme për të diskutuar për një çështje kaq sensitive. Nice. Berdi, para se ta mbyllim edhe një pyetje të fundit, duke qenë se ti gjithmonë ke qenë shumë i ndjeshëm dhe ke folur shpesh për tema të tilla, je baba i një djali dhe një vajze. Çfarë mesazhi jep edhe djalit në rastin konkret, por edhe vajzës për situatat të cilat mund të jenë kaq të vështira? Po, unë përpiqem që ti edukoj nëse mundem, do në kuptimin sepse unë edukimi vjen jo sepse do ti në fakt ose e ke ose nuk e ke, se nuk mund njëri pa edukuar të edukoj, se do ai. Ai është vetë nuk kupton se si mund të edukosh një fëmijë. Pra një fëmijë nuk edukohet duke i fol, edukohet duke bër. Pra unë përpiqem të bëj maksimumin e përgjegjshmërisë që më takon ta aplikoj në familje, respekti e gjitha, domethënë përgjegjshmëria e gjitha. Dhe nëse do të jepja një këshill, do të ishte që në të gjitha rastet kur një vajzë në veçantë zhgenjehet nga një mashkull një herë, duhet t'jetë edhe fundi. Nuk ka dy herë, ka 1 milion, ka vetëm zero që shtohen. Pra, unë këtë ja kam thonë dhe vajzës time, po ja them dhe djalit. Një femër që do të zhgenjehet një herë, duhet t'i ta arrosh për gjithmonë. Asnjë herë mos kesh iluzion që ajo nuk do të nuk ka asnjë herë rastësisht gabim. Kur gabojmë neve, gabojmë sepse ky është kodi që kemi ne në kokë. Pra ky është formimi që kemi ne. Nuk e bëjmë pa dashje, e bëjmë sepse ashtu jemi. Kështu që unë këtë nuk e toleroj. Dhe këtë ja këshilloj çdo vajzë shqiptare. Zhgënjimi i parë është dhe i fundit. Përndryshe ti do jesh në këtë kaos edhe këtë kalvar problemesh në jetën tënde. Domethënë do marrësh parasysh një kaos, një ferd vërtet. Berti thotë që nuk duhet të ketë shanse të dyta. Berti, unë falenderoj shumë që të kisha në studio, ishte kënaqësi. Kënaqësi edhe për mua. Të nderuar televizionistë, ne kemi ardhur këtu në fund të vizionit të pasdites edhe për ditën e sotme, duke ju uruar një fundjavë të mbar. Ju lë takim sërish ditën e hënë në orën 17:50. Mirë takofshim.